Bërtat po ju kështu për të kesh, një shpet e kosë... Gjithmonë me këshilla të mira. E kosë zonin e ma. E kosë zonin, a? Një hëdin ka tre. Hëdin ka tre. Mirë mbrama, mirë si jetë. Mirë mbrama, mirë si u gjitha. Po shkel qenë si të mund? Edhe ti, vëllaj, si shpirt po do ugesh. Një urem për ordin edhe për meri. Edhe pse unë e dile, normal që kom e shkëllqy se kom najtë dhe shkën shpe, po ti me siguri e kom gjithë ditë me punë, edhe prapë se shpirt po dukesh. Falim derët. Një urim për Ardrin edhe... për Ardrin dhe Mirdonin. Jonë kon djemët që kanë reflektu dhe kanë transmitu edukat, mirësjelje, dashuri, emancipim. Jonë kon nuk e di a ka me pas më Big Brother djemë si këta. Okay. E që shpo do këtë bigu tash me qenë se përmende, këtë bigiri, që shpo do këtë, në përgjithsi, qo... Me të punë drejten, unë kur kam qenë opinionisë në Big Brother, i thëjshë a mutërës time, e kom gjithë një punë që du të me pa televizor me zërë. Dhe më thunë, edhe kur ndodhë shenë ato situatat që ty së pëlqeshen, u dëshke me i pa, pa tjetër. Këta nuk i kam përcjell shumë, se nuk e kam pas për punë me i përcjell, i kam pa që më kanë dalë për Instagram e në kështu. Nuk di që atë them. Po për opinionistët, si janë këtë vit? Dëmëdhën, jo, fillimisht flasë për banorët, gjithsesi, ata me siguri që sa t'ja marrin dorën, këj mu i parë, kështu është, dhe i sa të gjenë sa cili vetën, dhe i sa të njifën personajët mes njën e tjetërit e asho. Opinionistët, Mila Imi është për batutave veta njifët, do me thonë s'kam që aje komentoj, për Olten, Olten më ka pëlqy edhe kur ka qenë Big Brother, po më pëlqen edhe tani, edhe menoj që punën e vetë të dy janë duke e bo shumë mirë. Sepse se shpejti do të filla edhe Big Brother Albania, në qofë se do të ofrojë mundësia të ishe qoftë pjesë e asoj shtëpia ose t'jeni prap opinionista atje, do t'a pranën të Anita? Menoj që në Big Brother Albania, dëgjë, këtu kemi të bëjmë me dy Big Brothera, është Big Brother Albania dhe Big Brother Kosova. Në më thomë, pavarësisht se ne ndjehemi shpirtërisht, emocionalisht, si kur një këmbë, dhe unë jam dhe akord me këtë pjesë se unë rri më shumë Shqipërisë sa rri në Prishtinë. Pavarësisht kësaj, po kur është dhonë patenta, kur është dhonë licenca, janë Big Brother Albania dhe Big Brother Kosova. Unë do doja se cili ta kishte rolin e vetë, të patenta e vetë, të veni vetë, se cili. Dhe jo, nuk do të shkoja. Do doja që unë të rria të Big Brother Kosova, sepse gjithsesi, pavarësisht që unë kam jetu një jetë të tërë në Shqipëri, kam bërë shkollën në Shqipëri, e gjitha, gjithsesi, ne kemi atitud tjetër, kemi batuta tjera. Po e bëjmë nëjë më mirë Big Brother, apo e bëjmë Shqipëria? Jo, Shqipëria e bëjmë më mirë se ka eksperiencë më shumë, ka eksperiencë më shumë, me gjithse, nona ati Big Brotherit, ajo që e ka lindë Big Brotherin e Kosovës, është Ylka, pa diskutim, dhe gjdo merit e Big Brotherave që mbajnë men për Kosovën me këto tre edicione, pa tjetër që personajë është Ylka. Dhe unë e përgëzoj edhe uroj për shumë suksese dhe më vjen keq, pavarësisht Olsa që është të e bo punën e vetë shumë të mirë këtu, po gjithsesi unë Ylkën e uroj edhe përgëzoj për punën që e ka bo, se ka qenë e jashtëzakonshme dhe do më dhënë, është punë mentalitetash, pavarësisht që ne jemi shqiptarë dhe e thash, është kë emocioni, unë gjithsesi menoj që ne jemi si popull më të qetë, kemi një atitud tjetër, batutat i kemi tjera, humorin e kemi tjetër. Dallov një farforme? Po, paka shumë. Kemi ato veçanti tona si cila. Ne nështë ta mund përputhemi shumë mirë me kuksin në tropojë në Shkodrën, po sa i bjen Shqipëris mes me jugut, jemi lartë. Zakurisht jemi mësuhet po pranishme në vejmnejnë të tila bashkë me Ramushën, sotit po me vajzen. Ta shumë duke të se vajzen është duke të shësru gjatë gjithë punës, e? Po, erdha me hanën se ka fillu para fushota... Edhe tash Ramushës po ka ku, e? Ramushën e kom duke a gjenë, se kishte... Apo përtojnë Hana me qimë bashkë me momin? Jo. Se Hana nuk i kemi kështë shumë publike, Hana mirë brava. Hana nuk është shumë publike. Nuk është shumë publike, pëse moj Hana?
A ke përzjet që përkundër prindve me pasi fakt privat? Po, se preferoj shumë publikun, edhe pse në haro më mirë me publik edhe me mund balafashin. A më hanë ty të shumë shpesh në TikTok, a më? A? Ti shumë disa TikTok a du? A ti këtu? A ti këtu? Raportin duke të se keni shumë të mirë me në? Po TikTok atë janë të moshës, janë të moshës të hanës, bilesun kur du me kërku në i gjo për TikTok i dhe mojo, hanë ajde ma gjej pak se s'ti. Hana, po për tonë me për cilë momen kështu në venimit e tila në angazhimit? Jo, nuk e para e punës, unë nuk e obligoj kur Hana vetë dishti edhe pa qef me ardhë të Ardi e Mirdoni edhe me i taku edhe banorët edhe njerëzit këtu, dëmëdhënë ishte kërkes e kësaj, jo që une ja kam kërku, po këta janë fëmi që, e disi është kjo punë, të gjithë fëmi që rritën si fëmi të prindërve që janë fëtyrë publike, këta e kam bezdi me u dukë para kamerave. Pra ndaj fëmi e prindrit obligohen që këtyre mos ja u kërkojnë me patjetër. Po Hana, a ka dëshirë me qenë fëtyrë publika, a do në me qëndru shumë jashtë aksaj pjesë? Sështë preferoj publikum, po sështë kom ndaj farë kështë bezdi ndaj kamerave ose të qka ose publiku, që je okej. Po jam okej. Raportin e thashë që tash Anita vajza tuk a bosi shoqe, mundesh me diskutu me ta, po besoj gjithë qka, është bëma e madhe si te. Unë e kom gjinin që është dire këto. Po Anita përkundër gjitha këtyre situatave, përkundër rites, fëmive gjitha kësaj, vazhdojnë me qene njëta dhe vazhdojnë me rujt atë veçantines. Po munona. A është mami kështu, si e shojmë në ekran, a din me qenë doj herë edhe që ju bërtet, ose që ja u të regë veshin nga pak për diso gjona? Me bërtit bërtet, po jo kështu për të kesh, një shpet e kozonin. Të këmon me këshilat miro. E kozonin e ma. A, zonin, a? Nihë, din ka tret. Din ka tret. One, apu dim ju falin dëru shumë, për shpesoj që keni mu knoq, shiajen in maksimum. Falin dëri si që të mura. Unë, përveç gjithë ti mua bit që e bëm, edhe i kësaj me honës. Pisi i desë të kanë. Du me thonë edhe këti zonit ma të temë. Unë, du Ardit edhe Mirdonit me i uru shumë suksese, edhe pse prej dalis nga Bigu i kam përcjellë vazhdimisht edhe me pa tjetër që kam pas shumë punë, kam pas shumë angazhime, kam pas një sezon briljante, do më thonë, kanë marë nga Big Brother-i ato që ju ka taku, po gjithsesi për djemë që janë dhe për ato që kanë transmitu të publiku dhe kanë reflektu, janë djemë që pak i gjenë ke brezi atyre, si ata, janë shumë të mirë edhe ju uroj gjithë të mirë njëtë edhe më të dje suksese i uroj edhe familjeve të atyre që t'jenë kërështë.